I përdor rrjetet sociale? Po, i përdor. Sa orë në ditë kalon në rrjetet sociale? Po, maksimumi 2 ose 3 orë. Ditën e djeshme Instagram, Facebook dhe WhatsApp pati një problem. A ndikoi tek ju ky problem? Jo, sepse e kam ndier shumë. Nuk është që unë ndjeva që është u bllokua Instagrami dhe Facebooku, e kundërta unë mësuam pak të jemi pa Instagram, pa WhatsApp. Edhe për mendimin tim me pëlqeu kjo gjë edhe besoj të bëhet më shpesh. Sa orë në ditë kalon në rrjetet sociale? Pak ne, ne s'ke mosh ato, ja shumë shumë pak. Ditën e djeshme këto rrjete sociale patën një problem. E ndjet ju problemin? Po, për mua s'ka problem fare. I përdor një rrjetet sociale? Nga një herë. Po ditën e djeshme ku rrjetet sociale u bllokuan, ju hapën problem? Jo. I përdorni rrjetet sociale? Sa dushe. Sa orë në ditë shpenzoni? 3-4 orë. Mos funksionimi rrjeteve sociale mbrëmjen e djeshme? Parë. I përdorni rrjetet sociale? Po. Sa orë në ditë shpenzoni rrjetet sociale? Srim, s'pa herim shumë. Ditën e djeshme Instagram, Facebook dhe WhatsApp pësoi bllokim total. Po. Si ndikoi tek ju ky bllokim? Se përdor fare, përdor vetëm më shumë Snapin përdor. Përgjithsisht Instagramin më tepër, Facebookun më pak, por jo se i përdor shumë. Nuk shpenzoni shumë kohë gjatë ditës? Sa? Pak a shumë. Po maksimumi një orë, por shumë mund të hyj 2-3 herë në ditë, që mund të rri nga 10 çë rekorde, jo më tepër. Ditën e djeshme Instagram, Facebook dhe WhatsApp pësoi bllokim total. A ndikoi tek ju ky problem? Më tepër tek WhatsApp-i, domethënë, atë përdor pak më tepër për arsye të ndryshme, punë e tjera, po Instagram, Facebook jo. Thjesht ajo kurreshtja që hyn her pas here në Instagram dhe shef që nuk është i përdorshëm për momentin. Po jo se ishte ndonjë problem i madh për mua personalisht. Sa orë në ditë shpenzon në rrjetet sociale? Shumicën e kohës në rrjetet sociale më ke. Shpenzoj shumë kohë, domethënë, apo ta. Çfarë di që u mbyllën ka qenë një katastrofë. Çfarë i përdorni përgjithësi rrjetet sociale? Në lidhje me çdo gjë, me punën, për shef, me pa në gjë, për këta, për këta përdoren. Për çfarë ndikoj më te për dje blokimi rrjeteve sociale? Dhe më thënë në folje me familjarë që kishim jashtë, me punën, me këta. E cilësoni vetën si të varur nga rrjetet sociale? Të varur, jo, si jam shumë e varur, dhe më thëmë që më qenë, me se zbën, me se zbën, ma sa ty në po, mirë. Po në qofë se rrjetet sociale ditën e djeshme nuk do hapeshin, si do reagonit ju? Kishtë edhe faqe tjera që mund të flisja, si që ishte vajbri, edhe aty flisja, si që nëjë problem mund të reguloj. I përdor një rrjetet sociale? Pa tjetër që pa, si të gjithë do më thanë. Them drejtën ideja që mund të blokoj për një kohë shumë gjatë, më friksonte, sepse në ndimon të lidhemi me njërzit tanë që janë larkë, por për pak kohë e dija që do regulohej, si që ka ndodhë për herë, për pak kohë më bëri mirë sepse u mora me gjëra më të rëndësishme sesa me rrjetet sociale. Ditën e djeshme rrjetet sociale pësuan një bllokim total në gjithë botën, po për ju ndikoi negativisht ky bllokim? Jo shumë. Vetëm se me fëmijën tash apo kontakt këtu pas morëm kontakt. Se jetoj në Zvicër, jam kosovar. Sa mundemi 6 orë, 10 orë. Për çfarë i përdorni më së tepërmi? Instagramin më shumë përdorim për ndaj video, ndaj foto, ndaj gjë. Po, ditën e djeshme Instagram, Facebook dhe WhatsApp patën një bllokim total në gjithë botën. A ndikoi tek ju ky bllokim? Jo, nuk ndikoi për faktin që dola nga liçeni, bëra xhiro kështu te nga Tirana dhe kalova shumë mirë. Nuk është se jam shumë i varur, të drejtën, po i përdorim edhe më shumë WhatsAppin, pengoj më shumë se mund desh për nevoja personale të punëve të mia dhe i përdorni rrjetet sociale? Kush është ai që si përdor? Sa orë në ditë rrin në rrjetet sociale? Deri sa mbyllen syt për gjumit. Po ditën e djeshme pati një bllokim total të rrjeteve sociale. Ndikoi tek ju ky bllokim? Jo. Ditën e djeshme Instagram, Facebook dhe WhatsApp pati një bllokim total. A ndikoi tek ju ky problem? Ndikoi, unë jam me rrobë të shtëpisë, më mirë. Se si njihnin fare. Sepse nuk po komunikonin dot me shokët, me familjen, vetëm me telefon ose me rrjetet e tjera si Snapchati. Dhe ndikon shumë keq tek ne. Do doje që rrjetet sociale mos ishin kaq aktive? Po, kanë dhe ato dëmtimet e tyre, por që janë dhe të domosdoshme sot, sepse nuk mund të komunikojmë me çdo kënd. Përdor rrjetet sociale? I përdorim, po. Sa orë ditë shpenzon në rrjetet sociale? Po rreth 3 orë, 4 orë. Për çfarë i përdorni më së tepërmi? Por në Facebook po kemi biznes me të drejtë. Do të thonë të fosë live, po. Ditën e djeshme Instagram, Facebook dhe WhatsApp, po. Ndikoi tek ju ky problem? Po normalisht që ndikoj edhe me thënë drejtë në aprishit që i këpunë, po shëgjër se nuk zjati shumë edhe u këthuj. Si e kalova atë kohë të lirë pa rrjetet sociale?
apo me punë tjera. Sa orë në ditë shpenzon në rrjetet sociale? 4 orë në ditë. Për çfarë i përdor më së tepërmi? Por shikoj lajme, marr informacione online. Nuk shikoj televizor, përdorim telefonin ditë sotme. Ditën e djeshme Instagram, Facebook dhe WhatsApp pësuan në rënje totale. Ndikoj të ty ky problem? Ndikoj pak se s'kishim e qëta kalonin kohën e lirë, po u regullum shqishirë se ne të rritë ma të merim, i dirë sa të vazhdojmë studimet. Varet nga një, dy orë, tre varet. Për qëfar i përdorë më së te përmi? Po Instagram, WhatsApp, to rrjetet komunikuese, po, për komunikua. Në kurë se i kena dëdërushme se zbon, thjesht e kalova, do i përrita. Si e kalove kohën e lirë? Në shpi, pash filma, televizor, që të dojë.